Jemi drejt për drejt në lajmin më të fundit tani, një çantë dyshim të është lënë tek rruga Mustafa Matohiti në Tiranë. Policia ka rrethuar vendin e ngjarjes dhe do të shihet se si do të veprohet. Tani është rrethuar zona, ju e shihni këtu në pamjet e drejt për drejta, ndërkohë që në lidhje të drejt për drejt telefonike është edhe kolegja Doriana Bezat për të na dhënë disa informacione më tepër se çfarë dihet. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, rreth orës 10 në rrugën Mustafa Matohiti është gjetur një çantë dyshim nga kalimtarët të rastit, i cili ka njoftuar policinë. Për aq kohë sa në këtë rrugë ka edhe ambasada, po ashtu jeton edhe ish kryeministri i Siprisë Sali Berisha, është një rrugë e cila ka një siguri më të shtuar, e për këtë arsye policia e ka marrë në konsiderat si njoftim nga ana e qytetarëve dhe ka njoftuar forca dënere, të cilat kanë bërë para 5 minutash fundin e ngjarjes, kanë bërë rrethimin e zonës dhe po kryen të gjitha procedurat standarde për verifikimin e kësaj çante, e cila paraprakisht sipas forcave dënere nuk ka material të rrezikshëm dhe dyshohet se mund të ketë harruar aksidentalisht nga një qytetar, megjithatë po vlerësohet maksimalisht situata, për arsye që shtova më lart, që është një rrugë me siguri të shtuar dhe mjaft të frekuentuar nga qytetarët, prandaj pritet sipas procedurave standarde që forca dënjere të kryejnë të gjitha veprimet për të përjashtuar 100% mundësinë e ndonjë incidenti. Paraprakisht nuk ka indicie për material të rrezikshëm brenda kësaj çante, por megjithatë do të kryejnë të gjitha procedurat nga ana e forcave dënjere, të cilat do të kryejnë hapjen e çantës për të parë çfarë kanë bërë si të saj. Pra do të hapet çanta, nuk është se do të ketë një shpërtim të detyrueshëm ndoshta. Do të ndjekin hapat e standard që bëjnë forcat dënjere në situata të tilla. E kuptoj. Faleminderit Doriana për informacionin. Faleminderit juve. Mirë, do të vijojmë të qëndrojmë me pamjet e drejt për drejta të nderuar shikues. Pritet ndërhyrja e forcave gjeniere për të vepruar, sikurse e tha dhe Doriana, nuk është se ka indicie se në çantë mund të ketë material të dyshimt, por gjithsesi do të kryen të gjitha procedurat nga ana e forcave gjeniere. Është rruga Mustafa Matohiti me një frekuentim shumë të shtuar të kalimtarve, njerësh edhe rruga që banon ish kryeministri i vendit zoti Sali Berisha. Është rrethuar zona, policia ka mbritur që në fillim në vendin e ngjarjes, nuk duket se është një çantë problematike, të paktën nga informacionet e deri tanishme mund të jetë një çantë ndoshta e harruar aty, por që gjithsesi do të shihet me të njëjtin seriozitet, do të kryhet e gjithë procedura nga ana e forcave gjeniere. Ky është lajmi i fundit, do të rikthehemi për të reja.